pas një gjithë breshrive të vendimeve të byros politike të Partisë Demokratike për shpallën armike dhe tash këta erë dhe jeram për të rëzuar amën e më shkarkuat mu. Unë nuk shof që është vetëm dorë shqiptarve zgjedhja dhe parakoshme. Në bindje ndime personale, me aq sa informacion kam, ditën që PD-ja ka braktisë kuvendin, ka pas dëshirë edhe kjo majorancë të ikte edhe për 45 ditë çonte vendin zgjedhje. Nuk i kanë lënë. Nuk i kanë lënë. Nuk i kanë lënë edhe po ta shikosh ka 2 ditë ky zyrtar i lartë i Dashit, nuk po flet fare më për këto i është kthy burgjeve. Ka kushtuar vëmendje të mirë sistemit të burgjeve, ti rregulloi mirë do të thashë, si duket në burg do më i majt mirë këtë pjesën e baballarëve tyre. Ka ardhur hengas për burgjet ai.